Mirë, të kalojmë në bisedën e politikës, do të mundohemi të zhvillojmë fakt një diskutim interesant për zgjedhjen e presidentit në Shqipëri dhe në Francë, sigurisht që janë dy sisteme të ndryshme për nga pikpamja e pushtetit politik ose ekzekutiv të kreut shtetit dhe të qeverisë në Francë dhe kreut shtetit që përjet zgjidhet në Shqipëri, por do të diskutojmë më gjerësisht për të parë edhe natyrën e ndryshme të seriozitetit apo të diskutimit që po kryhet në Shqipëri dhe të zgjedhjeve në Francë. Unë kam lidhje drejt për drejt me Skype, analistin Genc Burimi. Genc, mirëmëngjes, faleminderit që e gjete kohën. Mirëmëngjes. Sigur se e thash, janë dy sisteme të ndryshme, por me që nëse përkojnë me një atmosferë të ngjashme, unë mendova ta realizojmë të diskutim. Nga njëra anë kemi pushtetin, po themi, cili është më shumë ceremonial në Shqipëri dhe një president me veshje pushteti ekzekutiv që është në Francë. Janë dallime shumë të mëdha, por në Shqipëri zgjedhja e presidentit kritikohet shumë, ndonse ka patur edhe herë pas here kërkesa për zgjedhjen e presidentit nga populli. Çfarë do të sillte një nismë e tillë në qasjen tuaj? A është e vlefshme në Shqipëri? Do të ishte më serioze në termat e diskutimit se sa të një dialogu që merë vazhdimisht kritika mes partive politike kur dihet që njëra palë mund të çojë deri në fund e vetë me zgjedhjen e kreut shtetit? Ndryshon shumë gjëra. E para, nuk është diçka që vendoset një muaj, dy muaj para zgjedhjeve. Ndryshon komplet arkitekturën e një shteti. Nuk është mënyra zgjedhjes, është mënyra më pas e të drejtuarit, sepse një president që zgjedhet nga populli, imagjinoni Ilir Metën të zgjedhet nga populli. Do të thotë në demokraci që ka shumë herë më shumë pushtet se sa Edi Rama, që ai nuk është zgjedhur nga populli. Domethënë, kur legitimiteti buron nga populli, ke një pushtet të pashtershëm. Ki do të thotë që ky president që juve quhet të thotë ceremonial ose honorifik, që themi në frëngjisht, nuk mund të mjaftohet më thjesht me emërimin e ambasadorëve. Këtë po thotë presidenti. Do të bëhet pasaj si në Francë apo si në SBA, kthehesh në një republikë që quhet presidenciale dhe jo parlamentare. Por ka dhe modele si Italia, ndjesë që ndërpres, ku presidenti s'ka pushtet ekzekutiv, por ka disa tagre mjaft të rëndësishme. Për shembull, në rast krize politike, vendos ai, ti thras partit dhe caktoj një mandatar të ri, në rast se nuk e shet arsyeshme vazhdimin e një qeveri aktuale, po themi, një ndër pushtetet. I duhet Shqipëris një pushtet më i fort nga ana e presidentit? Sa për e thatë. Itali, prap, një të gjithë është një president arbitër. Është arbitri që vendos kush që i thret partit. Por nuk është një president që zbret në fushën e lojës, që është lojtar, që luan, në Francë është lojtar, presidenti. Në SBA, Biden është lojtar. Jo, jo, është nga në intelektuale është shumë stimuluese, por duhet 2-3 vjetë, minimum 2-3 vjetë punë, që ta mendosh, që ta... Shikoni, sa vitë... Unë jam në Francë që e prej 3 dekadash. Ende sot, Shqipëria nuk është e aftë të bëjë të votoj diasporën. 30 vjetë. Jo më, të imaginosh, jo, është një utopie e jashtëzakonshme. Plus pasaj, duhet të jesh një demokraci e pjekur, sepse ky sistem me një president i zgjedhur nga populli dhe me më shumë kompetenta, çfarë bën ju ditën kur, si në Francë për shumë, ka ndodhur 2 herë, që quhet kohabitacion, ose në SBA, zgjedhjet e mesme që ndodhin tani, kur parlamenti është një ngjyrë ndryshe politike siç është nga presidenti. Në Shqipëri keni dy ngjyra ndryshe politike, keni LSI-n që është në presidencë ose opozita dhe keni parlamentin që është PS. Imagjinoni ku arriti sherri politik, deza u desh të rrëzohesh presidentit. U përpokjeni. Imagjinoni të ishte një president me shumë kompetenca, është e pajetueshme jeta. E pajetueshme. Kështu që akoma mendoj, nuk mendoj se kemi arritur atë fazë pjekjeje, duhen vërë disa, si thua, disa kufi që mos të tejkalohen. Doli raporti i fundit i Freedom House, që se e keni cituar në media për shembull. Shqipëria është ende një, nuk është demokraci e plotë, as gjithë demokraci, është një demokraci hibride.
Shumë që është jo, të kalohet me sukses kjo etap. Mua më pëlqeu prezidenca e Metës, për te exagerime, sigurisht për te provokime, por që në moment ku ke një pushtet të gjithë pushtetshëm, kjo prezidencë, mirë apo keq, u mundua të sillte një kundra pushtet. Pra një formë rezistence. Balanca e pushteteve është gjithmonë e nevojshme, gjithmonë e nevojshme. Por për mendimin tim ishte një ekscepcion, ishte një përjashtim. Nuk ka qenë para dhe s'do bëhet aq më pak tani kur si thua, kur shikohet që Rama kërkon ta kontrollojë këtë proces nga fillimi deri në fund. Si i ke ndjekur negociatat që janë zhvilluar në Shqipëri? Ka kritika të mëdha përgjithsisht nga qasja opozitare, opinionit publik, se i gjithë procesi në fakt është shumë fiktiv dhe se nuk ka pikë rëndësie se çfarë diskutohet. Pasi në fund i duhet majorancës që të bëjë një hap tolerues dhe veprime tolerante nga kryeministri për hir të vërtetës nuk kemi parë. Edhe kur ka padur gjitha pushtetet. Do të ishte arsyeshme të kishte një tolerancë nga Partia Socialiste në kushtet që ndodhet për hir të Shqipërisë. Do vije një shenjë barazimi në mënyrën e të funksionuarit nga ana psikologjike midis Ramës dhe Macronit. Te të dy ka shenja arrogance. Dhe të dy këshëtarët, apo ata vetë, vjen një moment që mundohen që të tregojnë nuk pak arrogant, po thelbi qëndron arrogant. Do flasin për Francën. Dhe Macron tregoi mbrëmë në debat ishte më pak arrogant, por kjo ndryshon shumë ke karakteri. Rama po ashtu. Rama kulmi i arrogancës arriti para zgjedhjeve të prillit të kaluar, kur u arrit një konsensus në oborrin e ambasadës amerikane, ku votohet 5 qershori 2021-shit, ku zgjidhet, dhe dy muaj më vonë ai ul këmbë kryq mbi atë proces dhe ndryshoi kushtetutën kur eliminoi koalicionet. Ju kujtohet. Do shenja arrogance kam topi ishte imi penatën e gjuaj vet. Ç'bën tani ai? Kërkon që këtë arrogancë ta fshe, po është një tip model. U pa për shembull kërkon të fusë para në buxhetet në mënyrë ekstravagante me anë të amnistisë fiskale, me anë të kanabisit dhe bën atë megafars që është dërgimi i pyetësorëve, që është komplet, domethënë i bogatisë, i paimagjinueshëm, është domethënë një proces kishara, por që është një tentativë për treguar që shikoj jam zbutur dhe unë marr mendimin e tjerëve. Këtë gjë bën tani edhe me presidencën. Eliminon gati një të tretën e elektoratit, sepse PD-ja e Berishës, duam pas duam, e gjithë PD-ja bashkë përfaqëson sa 40%, 42% në parlament. E zëm se ka grupi... Ka paqartësi për prezencën dhe formën e prezentimit të opozitës, por gjithsesi është e saktë ajo që thonë. Jo, sot parlament kjo është, janë gati 50 deputetave, 70 i ka Rama, gati 20%. Le të themi 30% në to i ka Berisha, 10% i ka grupi i Bashës, janë gati 1/3 elektoratit që sot për buzët, po t'i marrim gjërat nga mënyra demokratike. Ta njerëz duan Berishën, duan Trumpin, duan Le Penin, së shpurajon, janë njerëz që kanë përcaktuar qoftë në kuvendin që bëri Berisha në stadium, apo qoftë në zgjedhjet jashtëmarrëse që janë pro Berishës. Ti s'mund të ulesh mbi këta njerëz në mënyrën më kaq ekstravagante që bën sot balla. Po kjo është pra arroganca vazhdon në këtë mënyrë. Ai tregon një kusht që kam topin dhe arën, kam burin dhe arën dhe vazhdoi që e bëj siç dua vet. Nuk është gjë e mirë, sepse të nesërmen kjo parti pas serisës mund të jetë tërkohës në pushtet apo jo. 10, 12, ja 20 vjet. Një moment vjen dhe e humb pushtetin, por nesër do ta bëjnë siç e bëre. Kjo kthej frikësohem unë sepse shqiptari i vuan mbrapa. Gjithsesi Gent e programa pa konsensus, PD-ja në pushtet do të bëj pa konsensus, është për të ardhur keq. Gent, gjithsesi presidenti përpos rolit honorifik, ceremonial, ka dhe një natyrë pozitive, themi ose duhet ta ketë, një natyrë pozitive për përvajsimin e gjithve. Pra janë këto parashikimet që bën kushtetuta për rolin e ti. Një zgjedhje një anshme, do ta dëmtonte disi këtë trajtën e gjithë përfshirjes së shoqërisë në përbërjen e shtetit?
Edhe njërë, e dëmton nuk të ke përbizuim bashkë, ose në përmeti të gjithë. Në nocion, në fund fundit, për pos gjithëve. Dëmtohet si esh nga ana, si thua shi, si që është presidenti, nga ana ceremoniale, nga ana honorifike. Po praktikisht aty si bëhet vonë. Ai kujtohet, në ndroj ku është tutu në tha që do bëjmë që parlamentarët të zgjidhen nga populli. Kujtohet i surrealistave, një çmenduri, kush e më thot? Fundi fundi ai vendos për gjithçka. Nuk pyet më. Është mandati i tretë, nuk pyet më. Kështu që dëmton, dhe një dëmtimi është më vonë, sepse shkon dhe përjetëson një rregull që është e dëmshme, kjo është e dëmshme, e ardhmja, sepse të nesmen, kur PD-ja, do jetë një ditë, do jetë në fuqi PD-ja, apo jo, ishë një nërë rotacioni. Edhe ajo, si shma bëri, ja bëjmë. Kjo është e kej, kryon rama precedent të rezikshëm, se të tyruemi. Ishtë e vendosur dhe tani që në parlament a i zhjetë me konsensus, presidenti, kemi 30 shus batoje. Në momentin që ti e pret këtë gjë, nuk është gjë e mirë. Ashtu si nesër PD-ja, një parë zgjedhje mund të ketë PD-ja 100 parlamentar, që mund ta ketë ndorë të ndroj kushtetutën nga mjësit dhe një darkët, mund ta bëj, si që e bëri Rama. Gens, ndërkohë, çfarë po ndodh në Francë me zgjedhjet, mos gaboj ka patur një debat prezidencial së fundmi, të dielën votohen në raundin e dytë dhe kandidatët janë presidenti aktual, Macron, dhe kandidatja e cilësuar si ekstremit të djathtë, Marine Le Pen, theme cilësuar për faktin se në raundin e parë morën pjesë edhe kandidat me prirje edhe me ekstreme të djathtë. Çfarë po ndodh konkretisht, duket se sondazhet i japin një avantaj të lehtë Macronit? Do të ketë një term të dytë, një mandat të dytë të tij në kryet Elizes? Ashtu si thatë që thatë dhe juve, pati një debat, debati që e mbërëm, bides kemi fitur vonë, debati mbërë në dimet natës, plus pas taj për ndjekur pak a shumë këto komentet në për televizionin ndryshme. Pati sondazhe se kush evitoi debatin, pasi është dhe kjo pjesë interesante, ose interpretime. Pati debati, po që nuk, vjen një moment që nuk ke nevoj për debat për sondazhe, pa sondazhe, po që e ndjen vetë. U habita që Marine Le Peni qëndroi në pozita shumë mbrojtëse. Në momenti kur në sondazhet i ke 10 pikë diferencë, 55%, 45%, do të marrësh rrezike, do të shkosh në tenis, do të shkosh në rjet dhe të ndërmarrësh në një pak risk. Nuk e bëri këtë gjë sepse ajo ka qenë gjithmonë e traumatizuar nga humbja e debatit para 5 vjetësh, kur që tepër agresive. Dhe në brëm, më duke se po pash një qift në harmoni, që debatonin, që ishin shumë korekt. Besoj ka qenë debati me më kortezi, që më është hasur të ndjekë në Francë. Do një debat që nuk bëri asgjë, thjesht për mendimin tim, la statu quon, Macroni është për para në sondazhe, dhe besoj se Macroni dhe fitoj të zgjedhje. Dhe kjo, si pas jush, dëmton Le Penin. Duhet ishte ma agresive, ka nevoj në një pjesë të shoqërisë franceze që të digjojnë një trajt ma agresive të ligjërimit politik? Agresive në sensin e verbit, po agresive në sensin e argumentave. Dhe më dhe na e kishtë një bulevard për ta, kur shkon për shumë Macroni dhe e vë Le Penin në vështirësi, në dosin e Rusisë, shqiptemje të shprejen hëm dhe zi bosër, hëm bishin për pjetë. Dhe më dhënë, a i sot, po Macroni, unë si apë të drejtë kritikave, po sot për kritikohet nga mbarë Evropas dhe bosë nga Polakët, që vazhdonë dhe mban një kanal komunikimi me kasapin e Moskës, a i shkon sot dhe kritikon Le Penin për si pati dhe Rusis, që Le Penin fundi-fundi është në opozitë, nuk është ajo që të të mëndin. Është një shëmbull për të reguar që Le Penin e gjetë më shumë pasive mbrëm, më që qënë më të e për agresive, më të e për pënqi në debat, që nuk e bëri, dhe mendoj nga frika mos të bënd të ndë një loj rëshqitjeje dhe të kritikohë si para 5 vjetës, kur ishte vërtet shumë agresive. Gens, me qëfar bilanci vjen Macron në këtë përbalje të dytë prezidenciale? Ishte një ministri i partijet madhe, i larguar, kryoj një forcë
të re politike, shumë energjike, duhet të thënë, për nga mënyra se si arriti të bindë gjithë francezët dhe të fitonte të përpara 5 vitesh, por premtimet e tij ishin shumë ambicioze dhe shumë pak prej tyre u realizuan, ndonë se ishte, po themi, mjaft i hedhur nga aspekti vokal, qoftë për çështjet që lidhen me aktualitetin në Francë, por edhe në Europë u përpoq të sillte diçka ndryshe. Edhe njëherë do vëj një shenjë barazie midis Macronit dhe Ramos. Kur Rama në fushat e kritikuan për bilanc të dobët. Gjen prapë në 6 shpri. Je, është habitshme, po. Qoftë në sjellje një lloj arrogance përgjithshme, qoftë edhe në përmbajtje, çfarë tha Rama? Rama tha që disa pika të programit nuk i përmbusha, sepse më ndodhi tërmeti, më ndodhi Covidi. Çfarë tha Macronin brëm? Francës Macroni ishte dhe 600 miliard euro borxhet e reja. Çfarë tha brëm? E bëra për juthën. Këto para nuk më shkuan në xhepë. I bëra tha për të mbajtur rrogat e francezëve. Do më thënë, pranoj që një pjesë marë të mirë të programit nuk e zbatoj, si shte fajin, që faj i Covidit. Pashtu dhe Sarkozia para ti, qëfar tha, nuk e realizohet programit, tha, sepse si shte fajin, ishte faj, në kone Sarkozis, që e, fa, e thamshme kriz, e së prajmbe, kujtohet, rënja e Lehman Brothers. Do thënë që janë njërës janë shumë të shkathët verbalisht, si punë e Ramës, që ta shesin sa punin për djathë, por që ja dalin mbar, ja dalin mirë në debata, janë tas, janë shumë orator. Por që jo, pra, janë shumë të zhgënjur në Francë, francezët, me bilancin e Macronit. Por përball nuk ke, si thuash, një alternativë të besueshme dhe mbrëmë e provojë edhe njerëz një Le Pen. Nuk është okay, është shumë e butë si para 5 vjetësh, u normalizua, mbrëmë, sinqerisht, shumica e francezëve nuk kishin përshtypjen se kishin përballë tyre një fashiste, një naziste. Domthonjë që Le Pen e ka sheshuar komplet të imazh të tjetrit të saj si një parti këtë naziste, këtë e arriti, këtë e realizoi, është fitore e madhe për të. Por që nga kjo të shkosh të udhëqesh Francën, ka ende një hendek shumë të madh dhe francezët preferojnë të vazhdojnë edhe 5 vjet të tjera me Macronin, se sa t'i bëjnë besim një me papërvoj. Në Shqipëri po ashtu, shqiptarët preferuan edhe 4 vjet të reja me Rama, ndonë se pati manipulime në zgjedhje, sa t'i bëjnë besim një partije me një Lulzim Basha, që të regojnë dhe njërë sot që nuk ishte jaftë, ose me një LSI, tida kështë që në pushtet dhe nuk ishte bërgjera më të mira. Kjo është, gjithmonë këta njërës, si Macron, si Rama, arinë dhe vazhdojnë pushtet, sepse përballë nuk kanë një forcë të besueshme politike. Do të thënë, është një zgjedhje pa dëshirë. Është një zgjedhje. Gjendë, çfarë do të nënkupton dhe për Francën dhe Europën në tërësi, nëse të hënën do të ishte presidente Marine Le Pen? E trajtojmë vetëm për nga konteksti i dhënjes së një hapësire të barabartë, po themi. Sigurisht, jo, ke shumë drejtë. Ato që thash për mbrëmë, shtesh një ndjesi si një zgjedhës midis tjerëve që jam dhënë në Francë. Besoj se Macroni i fiton të zgjedhje. Por nëse vim të këtë hipotezën tuaj, besoj se vala e shokut do tjetë shumë e madhe jashtë kufive të Francës, sa në Francë. Dhe vetë në Francë, ata që nuk votojnë për Le Penin, nuk dojnë të habitur. Edhe një, po ja them, figura e Le Penit është normalizuar jashtë zakonisht shumë. Nuk është më ajo Le Pen ai fronti nacional i dikushëm. Pastaj praktikisht edhe po të dielën ka ende shumë stefa për të kaluar. Steka fali për kaluar. Qytetaria jo dhe të krijojë problem. Pse? Sepse do të fitojë edhe zgjedhjet parlamentare. Jo që për mua është ai thuajse i pamundur, sistemi electoral francez bën që partitë si këto Le Penit nuk kërë të dalin, në sistem majoritar është pak teknike, të shpegosh. Më pas, edhe po fitoj zgjedhjet parlamentare, ajo e tha mbrëm që nuk do të nxjerrë më Francën nga as nga euro dhe as nga BE-ja, si që u tha, si që kështë program para pezitësh. Kështë që është një risk mjaft i kufizuar. Nuk, pra, nuk, për më dim, nuk është ma i rezik si më pashën. Është rezik sigurisht, përse është praf një parti që në thetë për programit ka anti-imigracionin. Për mua, si gjenë zbulimi, fitore e saj do ishte një katastrofë, sepse gjenë fakt dhe bëja jo, do të vendos
heqjen e dy shtetësisë. Mos më intereson, duhet të qëndroj shqiptar, jam shqiptar deri në fund të fundit. Por që nuk besoj se ky skenar do të prodhohet. E çel Gens dhe një pyetje të fundit që nuk ka lidhje me atë që diskutuam deri tani, por me rastin e zotit Berisha me padinë që ai dorëzoi në gjykatën korreksionale të Parisit, më korrekto nëse kam gabim se shumë pak në Shqipëri kishin dëgjuar për këtë gjykatë, katër reja nga ajo u fol për një pranim ose më shumë për një administrim të padisë të bërë prej ti. Katër reja ka afate mbi të cilat gjykata do duhet shprehet ose diçka të re, sepse duket sikur u harrua si çështje. Gjykata korreksionale është shumë e njohur në Francë, por gjykata që gjithë këto krime, gjithë me makinë ti kap një radar dhe je me shpejtësi, ajo të gjykon. Tjetër jo, unë kam pasur rastin të komunikoj shpesh me avokatin e Brishës, sepse edhe jashtë kësaj çështje, jo se njoh, po është një figurë e njohur këtu në avokati, dhe më thosht edhe në off që është tepër politike, Edhe thasë, nëse drejtësia është e pavarur, do ketë një ndërhyrje nga politika franceze, që në asnjë mënyrë, si mos tani kjo në luftës në Ukrainë, që gjykatësit të shprehet thotë që unë do gjykoj të proces. Domthonë, problemi nuk është ka apo s'ka faj Berisha apo Blikeni, thjesht drejtësia franceze as nuk do ta thrasë proces, kjo po ndodh. Domthonë, është thotësh një lloj vetë eliminimi. Dhe nga pikpamja e avokatit kjo ndodh për shkak të sfondit politik. Eksakt. Të më tha Bileshi kur do vinte në Francë, do vinte nën presidentja amerikane gjatërës për vizit zyrtare, është e pamundur që një kohë si ajo vjen për vizit në Francë, ti ta provokosh duke në Francë të hapësh një proces kundra Antoni Blinkenit, sepse do ishte një aty në Francë kishte një jehon mediatike. Por është nga ajo është folur për afatë? Më falni? Për afate është folur, do të thënë kur do të ketë një përgjigje apo mund të mos ketë përgjigje. Nuk ka afate, sepse se mos një drejtësi si në Francë që ka pak mjete buxhetore në këtë moment, ishte brëm edhe pjesë e debatit, ku pikërisht kjo drejtësi nuk arrin dot sipas Le Penit të gjykoj kriminalet që vrasin, që therin, që vjedhin, që në Francë drejtësia ka kaq shumë me probleme sa që këta njerëz vazhdojnë ende edhe sipas Le Penit, surullatën rrugëve dhe nuk gjykohen dhe dënohen, kështu që nuk ka afate, jo. Ka afate po, për falën, akuzuese që të çojë dosje mbrenda një afati, por drejtësia vetë nuk ka afat ku pritet. E qartë, Gens, shumë faleminderit për bisedën, ishte kënaqësi. Po ashtu, faleminderit. Mirë miq, këtu jemi rritur në fund të emisionit, unë ju falenderoj dhe juve për vëmendjen, bashkëndajemi këtu, rikthehemi nesër si gjithnjë në 7:05.